Me qëllim të shënimit të 11 tetorit, ditës ndërkombëtare të vajzës, ashtu edhe muaj tetor, i cili përkufizohet si muaj i paqes dhe rezolutës 1325, zyrtarja për barazi gjinore në komunën e Dragashit, zonja Lindita Piraj, në bashkëpunim me OSBE-n, mbajten ligjërata me të cilat synohet sensibilizimi i vajzave maturante për barazinë gjinore dhe për pjesëmarrjen e tyre në të gjitha sferat e jetës, duke mos hezituar të përzgjedhin profesionet e tyre dhe ku mund të japin kontribute të barabarta si kur së djemt. Po ashtu, para objektit të komunës, të shoqëruara nga përfaqësues institucional dhe në praninë e mediave, u shpalos baneri me mbishkrimin Unë mundëm dhe Vajzat mundën, baneri cili simbolizon se vajzat mund të zgjedhin profesionin e tyre, si police, sportiste, biznesmene të suksesshme, zjarfikse dhe shumë profesione tjera, këto të cilat për fat të keq ende janë tabu për vajzat dhe gratë tona. Sot e realizum një aktivitet, ne si komunë, si zyrtare për barazi gjinore në mbështetje të misionit të kombëve të bashkura ose besë, për ta shënu ditën 11 tetori, ditën e vajzave, që ishte dje. Qëllimi i takimit ishte që përmes këtyre maturantëve të avokojmë me arritjen e ndryshimit të këtyre profesioneve të vajzave tona në të ardhmen, ku kemi ngecje dhe kemi në profesionet të ndryshme, ende s'kemi arrit të themë tabun e këtyre profesioneve, synimin për të arrit një barazi gjinore normal dhe për të qenë barabarta gjithkon në gjdo sektor në shoqëri.